Thank you.
bravo, një gjë e pa imagjinueshme. Këtu në studion e televizionit kombëtar Klan është Akademia e Dancit, e përbër nga trupa e baletit e Albinakos dhe Akademia Ije, dhe shkojmë Albin në këto momente. Është seria e tretë e Dance Theater, ideuar nga Albinako. Sigurisht këto duart rokitje nuk janë vetëm për Albin, për nxënësit e akademisë, por janë për gjithë trupën realizuese të televizionit Klan, janë për ekipin e ndriçimit, me në krye Lultufën, janë për çunat e mrekullueshëm të televizionit Klan, operatorët, kameramanët të gjithë së bashku, janë për djemët e transmitimit që na ndjekin dhe transmetojnë në mënyrë tepër korrekte dhe profesionale. Sigurisht janë për dy çunat tepër të talentuar, Roshin dhe Andin, regjizorët tan. Dhe dua të them se gjithçka që ndodh këtu është merit e televizionit Klan dhe merit e kësaj studio, ideuar aq bukur nga Bashkim Zaj, që e përshëndes dhe uroj fort. Tani Albi, e gjitha është për ty. Falendeza, na. Me vërtet që nuk mund të falenderuar teknikën e Klanit dhe regjizorin e talentuar Ardit Roshi, se vërtet do bëhet mundur realizimit e numrit, dhe falenderoj trupën super profesioniste që unë tashmë se më thënë e posedoj, dhe këta sfidat mrekullushum që mund të themi sigur që e kam prej biletën për qënë të atashuar pranë trupës time. Doja të shtoja dhe të bëja një loj përkëthimit numrit, do të thoja, unë sa dhe që numri ishe shumë i dukshëm. Numri ishte trajtuar si një lloj metafore, duke pasur si subjekt dy kundërshtarë të përjetshëm, që është e mira dhe e keqja, drita dhe errësira, Zoti dhe Djalli. Dhe dua të them këtë që e keqja tek neve ka ardhur dhe vjen në forma të ndryshme. Njeriu mendon që e çon shoqërinë përpara, si më thonë në progres, duke e shkatëruar atë. Njeriu mendon se e zbukuron natyrën, ndërkohë që po e shkatëron, dhe po them që e ka shkatëruar atë. Dhe ta në format e së keqës, se tek neve se më të shfaqen në format ndryshme dhe janë përdishme. Nuk unë të rinë diferent, nuk unë të rinë diferent, ma të përgjakje që unë shokë për ditë me edicionën e lajmeve, që ofshin dramët familjare, pa thënë detajet, që ofshin përgjakje që sot terrorizmi ka pushtuar botën dhe neve kemi parnishëm për ditë, edhe unë vërtet, duke qënë artist, janë vërtet shumë i të rënditur, edhe nuk mund të ripa thonë që vërtet sot planeti është këthyrë si një kamikaz, edhe njëri ju është të mamë si drita e përsimit alarmit, nga moment të moment është në rrezik. Edhe duat them që a vërtet e keqa e ka gjynëzuar të mirën, unë me këtë numër që thava bëra, i them jo. Faleminderit për vëmendjen tuaj, dhe tani në këto momente pres një konfirmim nga regjia nëse kanë mbritur po rezultatet përfundimtare si kanë votuar teleshikuesit. Unë dua shumë që t'i presim të gjithë së bashku këtu ku jemi, si kanë votuar teleshikuesit për konkurentët tanë për sfidat e sotme. Aplauz.